fare pak pushim, pas një viti si as një tjetër. Mireliosa përpiqet të shlodhet sa më shumë, ndërsa sezoni me Skënderbeun ishte i stërgjatë. Champions, Europa Liga, Superliga, madje edhe Kupa e Shqipërisë. Trajneri kampion do të ketë pak ditë të lira për të rinisur përsëri. Së pari, koha për të bërë një bilanc të edicionit. Si gjithë sezonet e tjera, ishte një sezon shumë i gjatë. Kemi filluar përgatitjet që me datë 10 qershor të vitit që kaloi dhe në momentin që ne patëm kualifikimin për Europa League në grupe, aty patëm shumë ngjeshmëri ndeshjes dhe aty duhesh menaxhuar mirë situatën. Situata e cilën skuadra për mendimin tim e menaxhoi në mënyrën më të mirë. Në fund, titulli u rrezikua jo pak. Ne kemi pasi kampionat të cilin e kemi udhëq në mënyrë standarde që nga 10 dhjetori mos të gaboj. Kemi qenë shumë decisiv në ndeshjet kryesore që na janë dashur. Ne s'mund ta lënim në fund fare në dy ndeshjet e fundit që me 5 pikë diferencë na ikte kampionati nga duart. Trajneri ka një kritikë për klubin, ndonë se përfshin edhe veten. Ne bëmë shumë gabime në afrimin e lojtarëve. Sepse lojtarët që erdhën pothuajse nuk u aktivizuan fare ose ishin jashtë 18-shës. Edhe njerëzve të cilët i kishin sjellë të lojtarë, u mbush mendja që këto ishin për të zëvendësuar dënsisht qoftë Olainkën, qoftë Berishën. Problemi tjetër i sezonit ishte kapiteni. Shkëmbi mbeti në stol. Shkëmbi ka qenë për herë lojtar i rëndësishëm i skuadrës, edhe në momentet që s'ka luajt. Unë si Mireli kam dhënë rëndësinë ati lojtari, duke pas parasysh autoritetin që ka një skuadër dhe ai reagoi shumë mirë përse përket mënyrës se si ai ruajti skuadrën. A është Skënderbeu kampion i drejt? Unë e kam përmend dhe para se të marrë kampionati, dy javë para se të marrë kampionati. Kushdo që ta fitojë kampionatin e meriton. Dhe skuadra që meritoi kampionatin ishim ne. Partizani bëri një kampionat me shumë rivalitet, kishte qëllimet e veta dhe mënyrën e vet me të cilën donte ta merrte kampionatin. Por që nuk e heci për balë Skënderbeut. Dyshime për Alianca Pati. Jo sa mbron ekipin e ti, dërsa bën një ndarje të kampionatit në dy periudha. Sidomos ndeshjet e fundit janë luajtë të gjitha drejt përsa i përket aleancave që ju më përmendi. Skënderbeu s'ka dalë kampion sepse ka pas aleanca me tjerët. Kush e di, aleanca mund të kenë kërku të bëjnë ekipet e tjera. Kupa e Shqipërisë ishte dështim sërish, por jo sa ka një arsye. Vazhdimësia në Europa League për sëri në ngarkoj me ndeshje, në qofë se kapim ndeshje të Skënderbeu që ka bërë këtë vit, hiq ndeshje të misore. Kapim ndeshje të zyrtarë që ka bërë Skënderbeu, ka një diferencë shumë të madhe me ndeshje të ekipeve tjera, ka një diferencë rreth 14-15 ndeshje. Flitet shumë për të ardhmen e trajnerit. Ku do të jetë sezonin tjetër? Ka disa fjalë të cilat nuk janë gjëra konkrete. Kam mbaruar kontratën në këtë moment me Skënderbeun, siç e kam mbaruar çdo vit. Tu s'ka asnjë lloj problemi. Puna është që të mbaron një marrëveshje, fillon një e re ose ke Skënderbeun në vend tjetër. Ai nuk duket shumë i ngrohtë për një përvojë jashtë, veçse flet indirekt edhe për kushtet ndaj Skënderbeut. Nuk ka asnjë lloj problemi nëse me kushtet mira, sepse nuk është vetëm problemi ekonomik këtu. Me kushtet mira të vazhdosh punosh në kombinatin shqiptar. Me kushtet mira po them, skuadrat që të plotësojnë kushtet e një trajneri duhen shumë gjëra të cilat mos jenë të mbartura nga më përpara. Çfarë duhet bërë konkretisht? Për mendimin tim në skuadër duhen bërë lëvizje shumë konkrete, lëvizje që jo vetëm për të ndihmojnë skuadrën në Champions League ose në Europa League, po të ndihmojnë skuadrën gjatë gjithë kampionatit. Jo sa nuk merret me të tjerët, por një fjalë nuk mund mos e thot për Tiranën, klubin ku u formua dhe luajti një jetë. Tirana me të vërtetë është një skuadër shumë e madhe, por nuk do të thotë që ke fanell të rëndë dhe të luash futboll. Varet komplet nga trajtimi, nga problemet që ka klubi, nga mënyra se si drejtuesit e klubit trajtojnë lojtarët. Një ditë mund të kthehet atje. A nuk është një tifoz i saj? Të them unë që nuk jam tifoz me Tiranën, që do të jetë turp shumë i madh. Kombëtarja debutuese në Europian, ashtu si Skënderbeu në Ligën e Europës. Sa do të ndihet presioni? Nuk do të ketë asnjë lloj presioni, skuadra do shkojë të luajë lirshëm atje në Francë. I uroj ekipit kombëtar që të ketë vazhdimësi edhe pse jo mos të marrë edhe në rezultat që neve do të na bëj shumë krenar dhe themi që kjo arritje deri këtu nuk ishte një rastësi.
Josa ka në kombëtare ndihmësin e tij Bozhiqin dhe portierin Shehi, por jo Salihin. Normalisht do të kisha dëshirë shumë të madhe, jam mundu të aqetsoj gjatë tyne ditve, por ishte një gjë e cila ishte më përpara e destinume që të shkonte kështu. Për fatin sepse këto kanë qenë mendimet e trenerit dhe këtu s'ka pas mendime të tjera të drejtuesve të federatës. Djali ka sakrifikuar për skuadrën në sidomos 5 ndeshjet e fundit pasi u kthye nga Greqia me dëmtimin që pati, kështu që këto kanë qenë gjërat të cilat Amdina kanë lënë jashtë ekipit kombëtar. Me kaq, rrëfimi merr fund dhe për Josën është koha për një kafe. Edhe për një cigare, jo tipike për një ish lojtar, por doshta e domosdoshme për një trajner nën stres të vazhdueshëm. Njeriu që futbolli e la larg familjes që në mosh fare të re, dhe që vazhdon të ambajnë distancë nga gruaja dhe dy vajzat, përpiqet të shfrytëzoj sa më shumë ditët e pakta të lira. Gjithsesi, jo 100% i qetë. Brenda javës vendoset e ardhmja, tek Skënderbeu apo jashtë Shqipërisë, jo sa po pret të dielën për ta mësuar.